Pare mua hat. Mos ha mos me kies dia dia. Mare mua hat. Mos kamere. Et. Se po sha zoti pat mysen. Aha, po te nira se vallon. Ti, a unise? A ha po shkoj te ajmonja. Sa ba? A jam shkuar bre. A ne desh tash pas pa vlen as. Po doll. Me ta spjegu, s'po mlenëm ke zatetu nga e zhagë. Ec pa të zhë frenin. O, jem zatetë të bes. Zhë frenin më shkoqit. Ec e më plasë edhe mu dërë për me. Ec, se vëllohë e si e dollë më. Ec i ka. Kua, i mrena bes. Ku mrena? E pim kaj kofe. Që të lë? Ku, be thash. Ec për du kofe. Kështë më pi kaj kofe, a da uja, o, më ke zatetë në mrema. E për shkrytati. A pi kjo dërë, o, zë. E shalla, kur nuk shpijet? Ku, ku. Ku nisë ti në sabah? Am the pa shkoj të ajmonja. Pa të ajmonja nisa pa sabah. Edhe? Edhe të nesha, të më këshën flëturu me të kur, ha? Erdha autobusi, sens, këm ditë veç, kërë e këm po vete në karikur, më këshën flëturu me të. Ajt, të sa ma fërë ato më radia. Qysh me të shku, je nisë të ajmonja? Për vallo. E kërë e dollë të sta nisa u ardhë. Autobusi, ove... Edhe ti e hinë autobus. Pa qatë dhëmë këshin pas të turu mesin, Suzanë, me shku gjithë të më vetë. Edhe më rrinë të mëradijat. Po, do të së më aferat vesh, kërë e këmë po vetë, në dhe s'kere ku që ere, dhejrë dhe herë. Uuu, thashu të mëradijat. Se të bëhë tha jetë të së më aferat. Pa, pa, të së më aferat, shkyva e qa me më. Edhe? Edhe kërëm, u, merdhen me, thash pa ja u nisa, o, ere fa dizë për mu këthyet një qësë dyrë në lovë, lovë jemë në lovë, lovë jemë. Edho në autobusi, o? O, në autobusi, ta shenë një lillë, hëzhjëllë dhe në rejë një fëllë, e më fëllën të në dëqikat shkëllës, o, kupën e kresë të alujshën, hajtë dhe do të marë shurë venin, o, unë gja se zëjë, se zëjë. Talë shumë, shabë. Sha qa dushë, kur po vi, hajtë ka dalë dole me na, me na, me na, me na, hajtë ta sh Kërë po të shatë ty ato, qatë deshë të bje që shkyve? Qy shatë deshë të, unë e la me të lypë ty aty. A me qatë për dhe me mlypë ka për shkojë në laj, qatë për të... Pa mirë, e pëse ti nuk kur e rëdhe proma se u vënëve, të pëse se fërë tje këtë të më pështilë, më amirë. I ka ke kona tje e këthi. Pa! Pëse nuk e rëdhe si njëri ka dyrë të me ardhë aty, po ka dyrë ma shpijet e aty. Allah hile ka dyrë apë edita që diska shkaj ke gjërë E ti bi mazë boshëm, gjëllët mazë boshëm, e të shpia këshësha. E se paska unë të zhluftë, shka i ke vëllohë. Që lëpë që ti mazë shpijës tarifit, po më interesëm mu, që ti me dollë mazë shpije. Që se erë dhe u dhe si këtë dyjeja që hinë, që asajt ka i kumrova dhune, po ti mazë shpija. Pa e disha që fëllë bizit, ta shpjegëshë anë e ty ato bëj ke hajme dhe të hyrë bëjshën ta imonja, në ta imonja me mnimo imonja, ka ma qëtë të muzonën për pjetë, po më vekej në të... Po më material, që pëllu ma shpis taj mund. Pa jëmë shefa, thash hajtë që që janën ashtë as 50 për hetan e dalë, thash atë këshem këmë të një mund e sen. Pak ma herë të i ma shpia du larifi. Se? A i në kom bashkë ma shpia që ofrëm një. Ja, për njën mëre që është e kikta kry, që kësë me tëro, së merë dhe shpa unë e kështë të mëra diabës. Të nëjë të mëra diabës kës E ku nisë ti kur nisë? Vallohi, që shkore një tajmonja, kur i rëdha të se kishë hangër drejsi se shku atë. Qani ka e zhurëm një mesë të ashtë të këpër. Qa të bëjshëm laf me Arifi? Pa ki marakte me di qani ishe qa shkeshe me të sove me të shanë gjyra, pa të interesën edhe autobusi së fanë gjyre pa. Jo së kam interesën, asë kam kërset për autobusi eqë mu. E mu të më interesën qa thej ka Arifi? Jo ka shku zhurëm të zgudhej së fërte dhe mu rrëm. Laf në bëjshëm. Që, pëshaj. Qa njëve të, qa këna bu? Pashazve, që shë athëjke, e që shëti me menë kry, agarif të thaja prejke të ajman e zezës, komen aske shëti ku prejke dhe shënë kom të ajmanë. Qështi, a mu abjeti në kryesore paske një? Që shëtë njëve, a unë... I marimongë, kësh kope a hi e ka me dërë. E të fati tërkoshës të marimongë. Por në kështë aty që ka me bota. Qështë, pëse mja hi të marimongë. Pe po, sa e 2 metra gata arifin me shku me prejke. Nuk ke arifi, dit vjen arifi, ajo tëtë ke kësh hongër marimongë. Që e përbike, ajmanën, e përbinë. Su po nomi një marimongë që ja kom tremë. Pua? Pë? E pëse u po nomi që qita unë e kytë ma shpije? Po që lypet i ma shpije? E që lypet i mja prej grove të holë ku të kome në bet zeza. Ma dhe vesh marimongën ja hi e ka dhe në shkua me kytë ty? E që e bote me mjek mu ma shumë agare fëbis.
Po që apo dihune që atë ka hi e këtu jaj ma shpia. Pa, në atë së kona gare fesha bi, së një më konë të më radia jë pëse. A, së të ku konë hez, dhe më ja, ka dështu pjoni, po. Ka dështu, pa te ka lëzëm u pëse më nja prej grovë të tonë këtë kome, na një kujna që me stokë, se kësha prej ka të varë, bube në dojve, si bube dojve. A, që prej këve stokëve? A, më në zëzë, në stokë, ova lohe me krone që. Normal që së prej këtë me stokë, se aja lëpë në kë, prej këtë me dorin, së unë. Bët ato, a shkon bët. A kesh kryhes? Bëjt më shumë kërda? Ja, shpa kërda. Që nuk e prej kërën e me cilë ma u bëta... Ja, vallo, e pa kesh posë bëtë vest në shkërës, atë më randë dhja se pajka. Që me një flisht, kështë e kome në flisht, me në gjithë e tjetë, jënë flisht në kështë. Ja, se t'ja prek shbeqë, se t'ja prek shmi a hjek marimongë, shaj marimongë, s'kon s'fa të gjyre. E ku që me të bëj Unë i kam dy lofe kësë me dhëtë Allah. Me të një ki dy lofe. Dy lofe majmonën se vëllohe se ka prejkë mua as aife se ka prejkë. Që ki me bollat i majmonën? Që shë ka të qështë kanon me prejkë? Që ka faj majmonën që të rahen është i përët e përpjet. E nuk shka ku këtë. O, e që kanë faj majmonën që bashkë për të ju ka për majmonën a burën 2 metra. Gatë kësë ju kësë kopë me besën ju ka kopë, ha? Majmonën. Në vendë që unë me thonë që apo lypti ma shpis të arifit, që të du larifit, që të qitë e kryshtë. Qysh me besu në që si e konë ti me arifin bashkë ma shpijet. A me pas konë këshon, agarif ja hjeka, arifat dhe zezës, naj bëlla, naj marimonga, naj krakot dhella. Qysh ti me prek, a pasat dhlot, hasti, për qëna, për shkej, e nana. A i zotë i thënë, sulmi maj mira, ose mbrojtja maj mira sulmi, të apë më sulman mund të ashtë? Jes për sulmej, se t'kallzaj kur sulmej e Ka me shku, taj vloj asdretit me kaldu që e paske për e kajmonën. Shumë e mutin i e të e pështilë, vesë më kaldzej. Hajtë. Unë isa atje, hypa në të bëshko, du me t'i nolë që të dorë në kej. Jo, vëlloj, s'më në minorë, së me dikanon në dohtë me qërë, këtë gjë e shkreta. Nuk ka të vjen isë, pa shka të dalashtë të rka. A qa me bom këshin, hupa të me, në dhe shkre, kompove, vej ka të mu të dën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 dë
Më radia i monë në shpe, 30 besë që në të më radë të refatë të zezë. A qësa ju dhe mu është edhe shkup me më rriti, shpar me më shkip? Pa, që më konë kur lesë e vopë, kështë e bo, me më shumë më ndjera të fare... Pa, ty, me në kopë, zëllë dzikë, aty mi po ato kosherinë atua, janë dhe farë majmunë, ka që këtë, kosherinë atua, kështë e bashkë një ata. Pa, bashkë. Jo dhe da taj monë s'kan aty. Se kom aty këshin marak me i pejek. Mos pa përmen Ajmonin, nuk ki nevoj ti muhe me përmen Ajmonin se kur gjithë kese me të nkam. As kur nuk kom pos, as me Arifin kur gjithë kese s'kam, po kom thjesht nuk kom një farë kesh kuptime. Arifi ke 4 e bjecën, sa të kom qirë. Kon kërri? Ke 4-3, nuk ke 4-3, vesh të qyre, i ka shvoj që jena, po ketë kom një. Ketë kom pejtë fillimi, më kom që ato të të këshyre. Edhe ku po të jabre, ka Ajmonës komen. Ku më i kënë? Gja të këqësha përsire, e... Qështë, kur ka i muni aty me muti që aty e përna? E, are, thjora, dhe, që si sëllë që domë latë të roftë, se patë cilë me të nëmërë që shprejke të gruja huj. Që që të dojnë, mëse me të se të kalë zëvetë? Tja, pa thu, ku më rri më vërë, mas ju dole Arifi? E, Arifi, kur dole, ju ku më një kretu, të thumë se prekshe. Anive që shta, i ka shohë që i nabërtamin se në ryshe. Mas, kish pos me të vrohë. Edhe, ajmë ku e folë, një që i ke nabërt vetëve që i ke gishtin. Dete që tjetër ku gishtin, tja ku më hongër gishtin dhe i më rrënë. Jelë, që i ke hongër sen. Jo të veshë më shi hangë, që i marim mongë ati haj. Marim mongë ahatë. Që ke hongër, ke hongër, që... Qa po thue? A si e të hangë do bjes, për ti s'ka hongër kërë duhe, në rinë të për hangë plesni, si e hongër të Allah, i në për shumë. Që e të thongër me konë qësë qëmë, që nuk hojë shatë që e funi? Atëli Allah, i në edhe me të kaldun drejtë e në arifi në këtë të pijemi, o bjes, qa për për nërvëzës? Qështë në këtë të pijemi? Pa shfarë, Allah, i da isma thërë mu. Arifi s'ta thërë ty? Pa shfarë, pa shfarë, në... Nëse shfarë tipi pas këty, ko shka ta thërë të ty? A, s'pa ko halo, zëshkan, me ku zëshkan e nësë, ja shumë i madhë, me posë që që e havo, që që e qëllë. Po shfarë zëti, kur ta vizlej shumë plok, ta vizatej njën... Pa që po dhjetë e? Që po dhjetë, që po tipi? Që po mënësht, ashtë me... Edhe shuj, që po marit zonin, shuj se t'pasha, më t'pasleti ta kërkaj dë vërcin. Që kërkan? Dë vërcin. Kur da mërë ja kërkaj divorcin ti? Ty mërë që shkojnë a ja kërkaj ty, ta kërkaj divorcin, dhe. E ti pëmene që ta japja? Pas ki qore bjes kur djenë loja, asë jetit shtranë për tëke dhe. Qysh mërë me fajta unë i më lim divorcin, për tja jem njërë me për tëke. Ta shmërë da. Nisë është të tërkun, më rrinë të tërkun, unë e fajta orë, të shë apë? Ta qa me bon të ashtë të pëthin, krejt grapër,
Dhe vërësën që ashtë të thafë si të nërvazan? Dhe vërofë, taj zetë si dhe më në një hongë, më bëhër, quhin me në, hajtë, në të dhe qafë të dhe. A se përshkaj të hongë drejtë. Dresit hongë, me divërës, me se këtë të dhe, që ka divërësit ka bëbë më dalë televizori, seriole, dresit të hongë. Ku, ku, shka njëri me lypë grunë, ka ishi e gjonë belenë. Dhe ty be, se në s'keshtë të bëhë me ataj monën, që ty aj bëj shumë lafë, ty be, zdi aj, atë parë ka qi ku bëllë butë edhe dyqyrë, shu sa shkë vritë kresë, aj, ty be njëri habitë të tash, prekë, që me bëhë, po nuk e preka me kërë farcelimi, o në kështu, ku e lish lirë me të, që shtu e pa të klifë, që me kërë farcelimi, po që u bë puna më të nënë, tash arifi dy shëjke, kjo tash më ka resh, ku, ku në me të fajtorë, pa bigori hakë, ju me pota, kur farcëllime në shkua me lip këtë budalicën e gjitha taksiratin e kresë. A i the kështu që se ka maltin, kjo lip di vërës, lëp, hajde beq, hajde, po është ka orë puna, hajde me detaj. I besen si bona, unë si njëri shkua me lip të ashtore, edhe nuk e gjitha aty edhe me të fajtore. Që me qëfar kohë e në orë bërë kështu, që do më bo, që do më marusti. Po e rif! Më në të bëgë bre që atje se di që unë. Unë të menu që për këthehe, të s'ke ka kore, në që për vjehic, të s'ke ke kom të edita, s'ku e shkua, s'ku për këthehe. Ku, ku? A? A në hajtë? Ma si vënuet për shkaj din kafe që atje prone. Një dy sahat, a për? Ani? Që, ku, ku, në, sholla s'ka një kush. Shkojnë kafe se vëllohen që kje për të Muhammed të sahura. A që ka një nëjë që anë ata pa më thonë se lonë. Ku, ku.